Mimbrëma të gjithëve, kjo është puntata e fundit e majit dhe zyrtarisht hym në qeshoj, muajin më të nxehtë të 4 viteve të fundit. Nuk e dim se ç'do ndodhi me shqiptarët, do vendosin të ecin përpara me ndryshimin apo do rilinden. Megjithatë, ju që po na ndiqni merreni lehtë se në fund të fundit janë vetëm zgjedhje, shkoni votoni. Kaq bëni, mos u çmendni. Ndaj, shikoni apartamentin tuaj, apartamentin 2 vendin ku e qeshura shkult dhe vendi ku politika nuk merret seriozisht. Zonja dhe zotrin, mirë se erdhët në apartamentin 2XL. Ky është një spektakël ku aktorët janë pa skenar. Aktorët i vetë në fillim në një histori za atë që urdhërojnë në kufje. Është një spektakël i bazuar mbi improvisimin dhe lirshmërinë. Her pas here aktorët do kenë të ftuar surprizë. Zonja dhe zotrin, le të filloj shfaqja përpara jush. E Grila Krori. Energjia është maksimale në skenë për të pritur. Qubin! Zoja dhe zotrin, Alvaro Fonto! Vjen, panteri, pisha i lezhës i shëngjinit më sak, Lisa Kujovca! Lisa! Bas Lisës, vjen aji, i maqishmi, ndryshe Leonardo da Vinci 2XL, Zoja dhe zotrin, njeriu i shkurtër po me mendje të madhe, Xhota! Zonja dhe zotrin, super sex simboli, në jetën tjetër e da i da i do ishte buja Angelina Jolie, vjen Gentian Venelaj! Tani të qitë dhe ndojnë që do vije Julian Teta dhe në fakt i afusin kot vjen Erbi Bajko. Dhe duke qënë që në 2XL se qa ka ju një virus, kur është Albano, nuk është Juli, kështu që një duar përgjirje për Julin e për shëndesim, a i nashe nga shpia. Trapojanët e Shkodranës duke i zbretjeri nga kali. Hajde, mirë. Juni, qa një të bluza? Teta, bluzë është e bërë nga Genti. Unë the Mujku. Këthe unë brapa. Unë përdojme të zja, herë pas herë. Ti thua gjurëmët. Dëmë thonë. Kjo. Dëmë thonë. Urë dhëmë. Si dhe pa fja, u dhem Borussia, ti dhu Bayern. Mirë, në regu, do e shonë. Tani me gjoni me mëndë. Kështu si qeni, më të mirët në qarkullim, një duar tërkide për aktorët, sepse ka bërë një sezon shumë gjatë dhe të loqëm. Tani, në skenë. Se qa ka ti, sepse duar troket? Ka në një ankes? E shtatë zanë, ka atë më strondite. A, në fundin 26 në surat. Ajde, të gjoni me mëndë tani. Në skenë që ndronë vetëm Juni dhe Tubi. Juni dhe Tubi të tjere të nërgojnë. Ke kapucino me vetër? Tani, i dashur publik dhe ju që nga dishtin nga shpia, Juli qetsoni, Juli qetsoni. Ka morë kapucino me vetër? Pas ka i filxan. Më dëgjoni me mendje. Atëre, publik që të kuptojnë se çfarë do ndodhë, ta kuptojnë edhe aktorët se çfarë urdhri do i jap. Do bëjmë disa situata të disa personave të cilët kanë dalë demode. U kuptuan? Njerëz të cilët nuk jetojnë me kohën. Dakor, Juli. Subi jetojnë në një univers paralel. E kuptoi dhe publiku? Po, publiku? Okej, okay, gjithë specjet në zhduke në Shqipëri do i përfaqësojmë në këtë numër. Dakor, më mbylli komunikimin me sallën. Juli, ti di si të gjuash një femër, Cubi, nuk je si gjithë gocat e tjera. Jemi në një rrugë të Don Boskos. Ajo është një vajzë e cila po ecën dhe po merret me celularin e saj. Ai është një djalë demode, ndryshe i fortë në theshtate. O goco të vdek dashnori, o ti. U si qike. Po këthe e kokës nga plasë e shpirtin, e! Ma i hudhër se ka për të hangur mësysh, e, o qura. O vajzë, a ka mundësi minute? Po, për tra.
O, përgjigje ti? Po. Po, a më tha ka mundësi minut. Por isha bukati më thonë, jo, mbi, qa thun po ti? Po, dhe shqipër derë sa ti më thua ka mundësi minut, unë e ka marrë që respekt sa... Po, shqa përgati dhe të vinë nesër dhe Atere, kalëm në situatën tjetër të gjuajtjes, vjen Genti dhe Lisa. Urdo. Urdo. Vjen Genti dhe Lisa. Atere, Genti dhe Lisa, më dëgjoni me mendje. Lisa, ti e po ajo vajza e ndeshme e cila si kalkaroce e shef vetëm drejt, nuk e këten kokën as majtas as djathtas, pritë sa të dali Juliani, sigurisht nga derë. Po, dërko, Genti, je ti pak i ngjitur. Po, asa qefi kanë të tipa në borukur isho. Oj gëc, oj gëc, oj gëc, sa i mi që qeke, oj gëc. I kërë në nëra. Oj gëc. Po i kërë të sashik. Oj gëc. Po i kërë. Oj gëc. Po i kërë. Oj gëc. Oj gëc, oj gëc. Oj gëc, oj gëc. Oj gëc, oj gëc. Oj gëc. Oj gëc. Po kërë gëc, oj gëc. Sa elektrizu se janë këto gocët e Tiranës e ti. Oj gëtë! Hajde këtu, oj gëtë! Atere, Albano! Hajde, Albano! Atere, Albano! Ku jemo? Urdhra! Hajde! Tani, ti e... Ti e një djali cili ka një mënyrë të ecuri ndryshe në trotuar, d'akord? Dhe këtë, për të ndihmuar ta demonstrosh këtë, vjen Erblini dhe Cubi. Ata janë një çifti cili janë duke ecur në rrugë, ti ke një mënyrë të ecuri pak demode, pak ndryshe, më kupton? A bën ai kështu nga këta vlonjate me festatus? Po, diçka e tillë. Atëherë bën një herë si ecet normalisht në 2013-ën në Londër. Kjo ishte mënyra se si duhet të ecet normalisht. Atëherë Albano na tregon se si ecën një mashkull demode. Desbisha. Mund të largoheni. Çaka. Shqyqe tha aji që mund të largoheni se. Ha? Tha aji të largoheni se. Po që, po qa? Jo se tha... A mo qa? Mirë, atere. Egi. Egi. Je një mashkull rreth të 30 cave. Mhm. Dhe po hafojnët. Po, mosha, 97. Dhe atë cigaren. Oh. Ndërko do vitë të qaj halet Genti. Usa, minë. Bëj si surprizuar. Po, okej. Po më plak. Lale. Po më plak. Është njona që më gjuhë keqë farë. Po, shqy që të pas zoti më plak. Po, plako, ati si më gjuhë keqë farë. Po, një moment me ndova se mos do kalosh u ilberin. Atë ki që më dhajmë një mo. Allah të më qefë shë plakën. A më të ki që më dhajmë një mo. Është njona që më gjuhë keqë farë. Allah të plako. Allah të trashgosh plako. Po them gjuhë keq fare mo. Gjuhë keq fare mo. Gjuhë keq fare mo. Mirë më plako. Nuk kam shpëtim jaj. Më kënoqem ke kënoqem. Po jash kjo plako. Kjo plako. Mo gjuhë keq fare. Qyç, ja si qika, po kjo qika lale ta... O lali, o lali. Gjuhën, mara tash. O lali, lali. Po pëse gjuhën, po qa kam... Po qësi? O lali. O fa që të mbjell me i vazo që të mbjell një qinë tjera se puna jote. Egi, je një mashkull 20 vjeç që zbën asgjë tjetër në jetë dhe jeton me mamin. Okay. Dakor? Me celular në dorë. Merë një celularin, zire celularin, nuk bën asgjë tjetër në jetë. Të shohim se si është marrëdhënia djalë, mama. Lisa ti je mami Egit. Mor Egi! Po çfarë bën mor? Po plakë mama. Po gjithë ditën rrugëve mor, gjithë ditën drumore. O plakë, qafsa plakën ka ikzer.
Shikoj tash. Sa i kurzari, po të blen mami zartëri qa hollë. Gjëtë shikoj, kom i lojtë në internet është me zojqët në zefët. A kupto? Angry Birds. Më ka hejkë zari fare se nuk po dalë do t'ke nivelli tjetër, a kupto? A, që të vdesë unë mërë, për krive lekët për në budalishe. Po duhet marri babin masa qusec në telefon. Lene babin në halët e veta masa qusec. Se nuk ja gjelekët me thonë drejtën se e ka zgjidh AMC-ja këtë problem. Oh. AMC Surf Javore, 1 giga internet. Është dhe AMC Surf mujore me 3G internet super të shpejt. A e kuptomi plakën, plot minuta, no mi zi që afsha plakën. Mirë t'ke që mami, ma jep t'aluj mami t'ashe. Vetëm mos e thy që afsha plakën. Mos lutem, se e kom bega AMC-ja. Që nga shumë e bukur, shumë e bukur. T'alozi qik mami t'ashe? Mos, më vdek shti, mos lopi. Faleminderit AMC, një duart rëkritje për AMC-n. Mirë t'ashe, tu, qëndroj, qëndroj. Alo? Ajde, Gjoda, futu brënda, futu Gjoda brënda. Kush është, Gjoda. Urdra! Atere. Si që e shirit e gjithë, Gjoda është qethur! Me shnef, me shnef, me shnef. Me shnef. A bashkë, me shnef, me shnef. Me shnef, me shnef. Me shnef, me shnef. O, da, me bashkë, me e, në regu, oke. Jam qeth, po, luni qik, jam qeth, më ka që mi shok. A e bon e jermë, e bon e jermë, e bon e jermë. Kom qip, soj, soj, soj. E bon e jermë, në qmenë më burë. Që e në të bon më burë dhe të më bon budala. Së kapim mjërë. Jo, më kap, shumë mjërë kapë, më shumë mjërë kapë. Shumë mjërë kapë. O cup, a mund foni që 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 që? Jo, me ti ka mlon gjeta, se shëve. Një shëve si e shbo. Të dyja, bërë, se shëve. Një, dy. Bravo, bërë, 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 E, o gosa lesa ti ftofi ti qik. Uaj... Lesa ti ftofi ti qik. Shumë ka vrame për zotin. Se, mirë ke, mirë. Po dhem qoda, ha? Shive qik tu, është skuq shumë për zotin. Ua, sa fort në keron. Tu bë pak vishnje, gjagja. Ha? E kam keq? Jo, jo. A kam keq? Ha? Oh! Hama, bone me shnete? Sa mora me shura? Jo. O, që e gjoda? Ja, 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 Sa kishta janë tu? Pesni, të përre shëndet mu. Sa mjoj që nuk qetë e mund. Jo, ka mi pyti, o qetë njeri sot? Ja, ti që gjeru a shumë qikë, ta bëdim qikë qikë. Vedë me banës me të vesh ku qetë. Nuk e dalon, se e ka sitë. Vikë të të bashkisa dhe e ka sisi, si ato lullet të rru. E punë pëse përri, unë të... Giga më më gjallë. Shkoj që, dilirë, dilë, bëjt gjera.